paraqesin problem. Unë nuk kam asnjë problem me Albin Kurtin personalisht. Unë gjithmonë kritika jame ka qenë për temat, do të thonë për kufirin, për veriun e Kosovës, për sigurinë. Edhe unë ato do t'i bëj prapë edhe nuk ndryshoj si njeri. Domethënë ajo është formimi im, edhe unë me kënaqësi i bëj, domethënë gjitha veprimet për vendin tim dhe kryj detyrën time me nder për vendin tim si deputet. Tashti e kom bën një program shumë serioz. Qysh me dal pej status quo-s? Në Istog edhe me fillu jeta në Istog. Po, a keni avit koalicion? Për ndryshe, drejnë vishë edhe një. Kur kemi bo debat, edhe kandidati i VV-s, edhe kandidati i PDK-s, edhe një kandidati pa varur, është pa nevoja edhe argumentet tona gjitha në kanë qu të ajo ndjenja apo të nevoja për ndryshim një stok. E shka u bo tash për shkak që unë pas në artikulu disa kërkesa apo një kritik ndaj një ministri që e kom për detyr me bo apo ndaj kryeministrit ose se pozit kështu funksionon. E kërë vjallin për përplasit dhe me ministrin e brendshëm në Komisjen për Siguri. Tash pa u dashka nëmën tinatit, tash pa u dashka nëmën tinatit, na me loni stokun pusë edhe 4 vjetë. E ti këtë kohën ke artikulu edhe ke afru argumente se Istogu ka nevoj për më ndryshu, edhe Istogu ka nevoj për perspektivi, Istogu ka nevoj më ndryshu, tashti ti e paske një inati, caktum, edhe pëdën me lonë, a di shka, hajte lonë të rrim neutral, si kur Uniku në kotë neutralit 1929-1923, këtë Kosova të kolë flak, e një katun që atje në fund Kosove, ka shpallë neutralitetin e vetë. Kur një teme nuk kom nejtë neutral, kur është bo fjallë për venin temë. Kur nuk ri neutral, kur është fjalla për Istogun temë, për vendindjen temë. Edhe është gabim, kush do që mendonë se duhet me nejtë neutral, në momentin kur duhet me vepru, e në momentin kur shpetim për Istogun, është ndryshimi edhe zbatimi një ploni që kam jo perspektivë të rive. A keni arritur koalicion, e keni dhe njerë se jeni morvesh, për pastaj është zyrtarizu kjo qështja, apo endë është në proces. Ku është, pasi vetëndosje ka numërin më të madhë të votave dhe mund të jetë përcaktue se në rondin e dytë, dhe pse jo, do më zdo automatikisht gjitha votat barten të kë aj koalicion. Unë e kom pika ne është qeverisja me qytetarë në Istogu. Fund funit, partit politike nuk janë qëllimi, janë vete mjetë për me jarrit qëllimet. Une partin time nuk e kom fe, nuk falna për aleancen, edhe nuk jam kandidat të e përfasu veç aleancen e për i nati, për du më rëzun i partit tjetër, mirë për jam ofru tash e mbëllotash duke përfasu ndryshimin e Istog, e për ata i kom ftu gjithë edhe shihet që ka një ndjen, edhe ka, do më thonë, gati shmeri të gjitha partit për me u bo bashk në ndryshim. Për ndryshim, mundet një, dy, tre persona me bo logari për koalicione, mirë po tani Istogu nuk e ka, nuk është i privilegju me këqyrë kush sa po merë për me udheq, apo kush po përfiton me një koalicion për me morë me udheq një dikaster, na e kemë nevojshme me bo ndryshimin. Për ndryshën, ditën që ishë bo ndryshimi, nuk e kësha pas problem me udhesh, me krejt opozitën, me krejt njerëz për 3 e 3 atë Istogut, veç me afru Istogut ndryshimit. Une jam deputet i Kuvendit Kosovës. Si deputet, une zgjidhem prap deputet i Kuvendit Kosovës, edhe është ma let me qenë deputet i Kuvendit. Po shkoj me morë, me kry një obligim shumë adhëtarë, edhe shumë të nevojshëm për Istogun, që është një punë ma e vogël, se komu morë me gjona, me shumë detaje, edhe aty ka problemet grumbullu me 20 vite. Mirë po këto muj me bo, edhe gjatë depate kom provu me përfitu partner. Edhe opoziten, po edhe nga...